Kohët e fundit në rrugët e Elbasanit po shfaqet një veprim skandaloz i padëgjuar ndonjëherë. Banorët apo firma të pandërgjeshme që funksionojnë në sektorin e mbashtimit të pulave dhe bagëtive, po hedhin në rrugë thas me pula të ngordhura dhe lëkurat e të brendshme pakëtish. Dy javë më parë një rast i tillë u konstatua në fshatin Vidhas të Elbasanit. Punëtorët e mirëmbajtjes së rrugës dhe banorët e fshatit denoncuan gjetjen e thasve të hedhur me pula të ngordhura. Këtë herë ky denoncim vjen nga operatorët e stacionit veterinar në rrugën Tregan Muçan, as 5 km nga qendra e qytetit. Duke qenë se ato janë ushim për qendrën e rrugës të kësaj zone, veterinerët ngrenë alarmin se mund të përhapet epidemi, të cilat përbëjnë një rrezik serioz për shëndetin e banorëve. Në aksin Elbasan Tregan, papritur po shohin që persona të pandërgjeshëm kanë hedhur të brendshmet e kafshëve të cilat therrën pas një kontroll, si dhe pjesë të lëkurave. Edhe pse therrja e baktive është dhënë urdhër të bëhet në përthertore të miratuara, ky urdhër duket se nuk po zbatohet. Veterinerët thonë se ky fenomen ka mbi 2 javë që po ndodh. Gjurmët s'ka nevojë për komente të tepërta. Kjo është një nga problemet, një nga burimet e infeksioneve, nga më të ndryshmet që na sjellin kafshët e rrugës, kryesisht qen. Por problemi tjetër është sepse këtu është edhe një zonë turistike, nga cilë frekuentohet nga shumë turistë të huaj, edhe shërben edhe një burim infeksioni për njerëzit. Përgjësia këtu bie kryesisht mbi pushtetin, vendohet kryesisht mbi bashkinë, të cilët nuk arrin të marrin asnjë mas për pastrimin e të ambienteve dhe kryesisht të qenëve të kafshëve të rrugës, të cilët janë shtuar pa kriter të mase. Çdo ditë ky aks rrugor mbushet me thesë me lëkura dhe të brendshme pagëtish, duke e ndotur tmerrësisht këtë zonë. Pavarësisht shqetësimeve të ngritura deri tani, nuk është konstatuar se kush janë personat që hedhin mbetje të tilla, duke rrezikuar jetën e këtyre banorëve.